Getinjo është gati të bëhet miliarder në platformën Stake. Reperi shqiptar ka folur edhe gjatë qëndrimit brenda shtëpisë së famshme në Kosovë për vestet e tij me lojrat e fatit. Përmes rrjeteve sociale ai ka zbuluar se vlera që zotron në monedhën virtuale Tron është 804 milionë euro. Stake.com është një nga kazinot më të njohura në internet në botë, që ofron një shumëllojshmëri të gjerë lojrash në kazino, opsione bastesh sportive dhe lojra me tregtar të drejtë për drejtë. Kazinoja u lançua në vitin 2017 dhe ka fituar shpejt një reputacion si një platformë e besueshme dhe e besueshme për lojtar në mbar globin. E që shpejt bjen që jam multimilionera çka, ka shkruar Getinjo në një foto të postuar në Instastory. Më pas ai shkruan, ama prap nuk qeshi, prap karakterin e ka pas gjithë më të fortë se numrat e kësaj jete, shkruan ai duke theksuar se miliona të ketë ai mbetet i njëjti.